Edhe 30 minuta të dashura gra dhe vajza për të votuar dhe bashkë me votën tuaj për të kapërcyer pjesëmarrjen në zgjedhjet e fundit lokale të 2011-s. Këto janë zgjedhje të jetë rëndësishme dhe pikrisht prandaj pjesëmarrja duhet të jetë të jetë e madhe. Sa më e madhe pjesëmarrja sot, aq më e madhe përgjegjësia e të zgjedhurve nesër. Por nëse sot nuk voton, nuk ke drejtë të ankohesh nesër. Pavarësisht se për cilin kandidat apo forcë politike voton, është e rëndësishme të votosh, pasi duke votuar, bëhesh ti pjesë e kësaj vendimarrje që impakton jetën tënde dhe të familjes tënde në 4 vitet e ardhshme. Edhe 30 minuta për të votuar dhe për të marrë të ardhmen tuaj në dorë. Ndaj votoni, votoni, votoni.